Tetë janë përgjigjet që hetimori parlamentar për Ilir Metën kërkon të marrë nga Komisioni Venecias para se të votojë shkarkimin e presidentit. A dy CNN u njohë ekskluzivisht me përmbajtjen e dokumentit voluminoz që do t'i drejtohet kësaj strukture të rëndësishme konsulence në hartimin e ligjeve. Deputetët e Komisionit Hetimor bën një rezume të gjithë situatës që nga caktimi datës së zgjedhjeve nga kreu i shtetit, djegja e mandateve të opozitës, zëvendësimi i deputetëve, mos regjistrimi i LSI-s dhe PD-s në zgjedhje, djegja e KZZ-ve në bashkitë jo socialiste, zhvillimi i procesit elektoral pa incidente dhe deri tek ngritja e Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit. Në shkresën që do të përcillet në Strasburg e për Fernandisht, me firmën e kryetarit të kuvendit Ruçi, përmendet dhe vendimi i kolegjit zgjedhor, por mos regjistrimin e Idajit Beqirit nga gara 30 qershorit dhe konsiderimi i dekretit të presidentit të Republikës për anullimin e zgjedhjeve si akt administrativ nul. A dy CNN arriti të zbartë tet pyetjet që deputetët e drejtuar nga Ulsi Manja kanë përgatitur për Venecian. Së pari kërkohet sjarim për rolin e presidentit në proceset zgjedhore në regjimet parlamentare si Shqipëria në raport me pushtetet e tjera. Acënohet siguria kushtetuese nga anullimi i datës së zgjedhjeve dhe caktimi një date tjetër, ndërsa KQZ kishte nisur punën. A quhen dy dekretet e fundit të presidentit si ndërhyrje në procesin zgjedhor, duke cënuar të drejtën e subjekteve për të konkuruar në mënyrë të barabartë dhe të lirë. Deputetët ngrenë pyetje dhe për sigurinë juridike dhe parimin e periodicitetit të zgjedhjeve. Për këto pyetje, gjasat janë që të merret përgjigje në tetor, kur është sesioni i radhës i punimeve ndër Komisionit të Venecias. Ndërsa gjykata kushtetuese që ka fjalën e fundit për shkarkimin e presidentit pritet të ngrihet, por rreth asaj periudhe.